If I'm there, Professor Dr. Salibai Shah. Unë jam që thërisja në anoik, jam qeqo në qathana, zhdugu edhikisa qama, të alën bada, së përë pali në pala. I për, themelusi par, i partizu ma dhije. Ti ke qenë për Shqipërinë, kam qenë për presin për rajtën. Dhe ju falemde shumë për pjesëmarrjen. Tani i përndjekur politik dhe ekonomik. Asnjës mund të gjesh në Shqipëri, as pas të angjilin asnjë, që dhe politik dhe ekonomik. Ju, zoti Sali Berisha, më gjerën dy keste. E psikopati më gjerën një kest. Tani në ekonomiku, se kam e diplomën, që i kjam edhe politik dhe ekonomik. As gjesë ka marë, më dhanë dhele që më kanë sekostu ati. Tani, ju më dhitë keste, që e latë ju dhitë keste, dy më këtën juve, dhe një më ka dhe në psikopati.